Nga data 31 korrik dhe 1 gusht, kompania aerore Wizz Air nis fluturime direkte nga Tirana International Airport drejt dy destinacioneve, Barcelonës dhe Kölnit, ndërsa në bazën e saj ka shtuar avionin e pestë. Pas prezantimit të dy destinacioneve të reja, drejtori komercial i Wizz Air, George Mikalopoulos, në fjalën e tij bëri të qarta objektivat I sigurt në përmbushjen e tyre në vitet e ardhshme. Jam I kënaqur të njoftoj stacionimin e një avioni të pestë në Tiranë dhe nisjen e dy rrugëve të reja për në Barcelonë dhe Köln. Në 3-4 vitet e ardhshme ne do ta defishojmë flotën tonë të bazës së Tiranës dhe ky zhvillim parashikon lëvizjen e rreth 5 milion pasagerëve me Wizz Air, destinacione të reja nga Tirana dhe standard të lartë shërbimi. Ky është një zhvillim I jashtëzakonshëm për Shqipërinë, për aeroportin dhe për ne. Shefi ndërkombëtar I aeroportit Nën Tereza Konstantin von Alvesleben u shpreh se stacionimi I 5 aeroplaneve nga Wizz Air tregon besim për aeroportin. Fakti që Wizz Air stacionon 5 aeroplan në Tiranë është një shenjë e madhe e besimit për këtë aeroport dhe rezultate disa viteve të bashkëpunimit të suksesshëm. Ky hap ofron një perspektivë të re për Shqipërinë duke afruar vendin me Evropën. Jam I kënaqur të njoftoj angazhimin ton për të vazhduar bashkëpunimin me Wizz Air për një zhvillim thelbësor që do të mbështesë rimëkëmbjen ekonomike të Shqipërisë pas pandemisë dhe gjithashtu do të ofroj konsumatorëve një gamë të gjerë destinacionesh të përballueshme me çmime të ulta. I pranishëm në këtë takim ishte edhe ministri I Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi, I cili u shpreh se tashmë synim është përmirësimi I shërbimeve. Na duhet fort, kemi kujdes që në këtë vit të ruajmë cilësinë e shërbimit, të ruajmë standardin për të qenë konkurues për 5 vitet e ardhshme në tregun e turistik. Linja aerore ka transportuar më shumë se 2 milion pasagerë nga dhe drejt Shqipërisë që ku ka shkelur në tregun vendas.